fruti që simbolizon jetën. Mango Mango njëhet ndryshe si mbreti i frutave. Mango është një nga frutat e egzotike më të famshme në Shqipëri. Një prej frutave tropikal më të pasur me vlera shëndetsore. Mangot ka një shije dhe arom unike. Ato janë të mbushura plot me vitamina, minerale dhe antioksidant të cilët garantojnë një shëndet të mirë. Për djetra vite me radhë, mangot janë përdorë për të qetësuar dhimbjet e stomakut, fakt një enzime që t'i bërse në përmbajtjen e tyre. Populariteti i mangos është rritur në djeshëm dhe si rrëdoj, shien e mangos e gjem në shumë produkte ushimore të konsumimit të përdiqëm. Mango është e pasur me fiber, kjo dhe të thotë që nëse konsumoni të pakton një mango në ditë, atëherë është e sigur që nuk të të vuani nga konstipacioni dhe problemet me tretjen. Studimet të shumëta kanë të reguar që fibra ka efekt të mirë në eliminimin e njësër së mundjeve kancerogene dhe të zemrës. Vlerat shëndetsore të mangos Mangot kanë një nivel të ullët të yndyrnave të ngopura, kolesterolit dhe sodiumit. Ato janë një burim i jashtë zakonshëm i fibrave dhe vitaminës B6, vitaminës A dhe vitaminës C. Mangot janë gjithashtu të pasura me minerale, si potas, magnez dhe bakër, por edhe me antioksidant të fuqishëm që neutralizojnë radikalet e lira të cilat shkaktojnë sëmundjet e zemrës, plakjen e parakoshme, kancer dhe sëmundjet të tjera. Mangot kanë fiber që ullë kolesterolin në gjak, por edhe parandalojnë zhvillimin e kancerit të prostatës. Studime europiane kanë arritur në konkluzionin që konsumimi rekullt i mangos ullë rezikun e kancerit në traktin gastrointestinal. Nga anë tjetër, konsumimi i mangos të bëm të shtosh në pesh, 150 gram mango, përmbajnë 86 kalorit që përthithen mjaft shpejt nga trupi. Nëse disa prej ush, po përpichën të shtoj në pesh, atëherë hani mango regullisht.